Nëse ju kanë kuriozuar posterat me portretin e Donald Trump, përmes një videokonference live, ai do të jetë i pranishëm në panajirin ndërkombëtar të ndërtimit që zhvillohet për herë të parë në Tiranë. Pas bisedës me tëftuarit VIP në një mbrëmje gala, ai do të shpallë çmimin për Real Estate 2011. Multimiliarderi do të jetë vetëm një nga personazhet e njohur që do të bëjnë pjesë e këtij panajiri. Mbi 60 kompani vendase dhe të huaja që merren me ndërtim apo prodhim të materialeve të tij do të ekspozojnë produktet dhe shërbimet e tyre në tregun shqiptar. Kompanitë shqiptare më prestigjioze do të jenë prezente këtu, po kështu do të jenë prezente në këtë panajir mjaft kompani nga rajoni, vendet e Gjirit Persik dhe Europa, gjithashtu janë të ftuar dhe mjaft investitor potencial, të cilët do të vinë të njihen me Shqipërinë, të njihen me kompanitë shqiptare, të njihen dhe me mjaft projekte që do të jenë prezantim këtu dhe ekziston mundësia shumë e madhe për të vendosur partneritet dhe për nënshkrimin e marrëveshjeve bashkëpunimi. Një nga përfaqësuesit e biznesit nga Bahreini thekson në një intervistë për Vision Plus interesin për të investuar në Shqipëri. Actually we're coming here newly to explore the area. Kam ardhur këtu se dua të eksploroj tregun shqiptar. Ka shumë aktivitete që mund të na interesojnë, si për shembull në sektorin e ndërtimit, agrokulturës, turizmit dhe pse jo dhe prodhimit energjisë. Po studioj mundësitë që na ofron Shqipëria. Panajiri ndërkombëtar i ndërtimit do të mbahet nga data 6 deri në datën 8 në ambientet e Pallatit të Kongreseve në Tiranë.